Afendir shumë Lerina. Nëse kthehemi në histori dhe mendoj se si kam nisë, para fillimet kanë qenë definitivisht para se me fillu në mënyrë zyrtare me hapjen e biznesit. Mendoj që prej fëmirisë kom pas këtë dëshirën e madhe për me qenë ndërmarrëse. Ideja ka qenë se gjithmonë kom tentu me gjetë një farë lirie ose liri në aspektin e vendimarrjes, liri në aspektin monetare edhe me qenë e zoja e vetvetes. Gjërat të ndurt e mia dhe me kriju idet që unë kom pas në kokë. Zyrtarisht, biznesin e kom fillu në vitin 2005. Në fund viti 2015 me hapjen e shkollës digitale në Prishtinë. Ka fillu si një iniciativ shumë e vogël edhe me idenë ose me misionin me i eduku gjeneratat e reja fëmijët prej moshës 8 vjeqare deri te 30 në moshën 18 vjeqare. Ne nuk synojmë që çdo fëmi të bëhet programer, por ideja është që çdo profesion që ata do të zgjedhin në të ardhmen të kenë aftësi teknologjike krahas profesionit që ata do të zgjedhin. Për arsye se në këtë mënyrë nuk suksesin do ta kenë mëse të garantuar.